Kreu i Partisë Socialiste Edi Rama ka vijuar takimet me bazën duke zhvilluar takime në qytetin e Korçës dhe Pogradecit. Kryetari Socialist Edi Rama ka kërkuar nga Pogradeci dhe Korça fitoren e zgjedhjeve të 8 majit. Rama në dy qytetet juglindore është prirur se fitoria e së majtës do të përbënte kusht për të kërkuar zgjedhje të parakoshme. Gjithashtu Rama ka kërkuar mbështetjen e të gjithë socialistëve në misionin e madh siç e quajti ai të çlirimit të Shqipërisë nga qeveria Berisha. Është dita që çdo shqiptar në opozitë, socialist, progresist, apo çfarë do qoftë, të jetë i bashkuar për t'i thënë Saliut kur më një qeveri që vjedh votat për të vjedhur Shqipërinë dhe pastaj vret për të vazhduar të vjedh. Kur më? Dhe vota në zgjedhjet vendore këtë herë është një vot që ka vetëm një mesazh brenda, një mesazh për Saliun. Kur më? Socialistët, edhe pse kanë konfirmuar zyrtarisht pjesëmarrjen në zgjedhje, nuk do të ndërpresin protestat kundër qeverisë Berisha. Protesta më e afërt e lajmëruar është ajo e 15 marsit, datë cila përkon me 3 vjetorin e shpërthimit tragjik të fabrikës së demontimit në Gërdec, ku humbën jetën 26 persona. Dhe do të jemi përballë gjithnjë më këmbgulës, paqësisht por vendosmërisht, kudo, në demonstrata, në parlament, në çdo hapësirë të pavarësisë publik, edhe në zgjedhjet vendore që vijnë, ku ne nuk do të hymë për ata që do vijnë në kryet një komune apo një bashkie, po për të hequr Saliun nga kryet e Shqipërisë në mënyrë që Shqipëria më në fund të ngrej kryet, duke i ngritur kryet çdo shqiptari të zakonshëm që të jetë krenar, jo vetëm për të shkuarën, por edhe për të sotmen. Në takimin me antar dhe simpatizant socialist në teatrin Andon Zako Çajupi të Korçës, si dhe gjatë fjalës së tij në Pogradec, kreu socialist ka përgëzuar punën e bërë në drejtimin e bashkive respektive, nga krerët Artan Shkëmbi dhe Niko Peleshi, të dy përfaqësues të Partisë Socialiste, duke bërë të qartë në këtë mënyrë rikandidimin e tyre për një tjetër mandat. Krye socialisti ka vënë theksin në rëndësinë që duhet të tregohet për përzgjedhjen e kandidatëve për kryetar bashkish dhe komunash, duke shmangur edhe përplasjet në radhët e socialistëve dhe të opozitës së bashkuar.